Maturantët kanë mundësi tashmë që në përmjet portalit i Elbenja të marrin shërbime online, dy prej të cilave janë notat e provimeve të maturës shtetërore, si dhe kopjet e testit të provimeve të maturës shtetërore. Dhe vëndës Ministri Arsimit Sportit e Rinis, Olti Rumbullaku ka inspektuar dy shërbimet online në ambjente të qëndrës të shërbimeve arsimore. së bashku me drejtoreshën e përgjithshme të qëndrës të shërbimeve arsimore, Rezana Vrapi. Maturantët kandidatët që dëshirojnë të marrin vërtetim të notave të provimeve të maturës shtetërore, mund të asigurojnë atë elektronikisht duke aplikuar në portalin i Elbenja. Jefton të bëhet një kërkes online dhe që pranon këtë kërkes dhe u adërgon atyre elektronikisht vërtetimin e notave të provimeve të maturës shtetërore. Ndërko që dhe për aplikimin online të kopjes të testit të provimeve të maturës vlenë një të gjë. Maturantët që dëshirojnë kopje të testit të provimeve të maturës shtetërore, E sigurojnë atë në hapsiren elektronike, që shërbimeve arsimore në bazë të kërkesës për kopje të testit të provimeve të maturës shtetërore u dërgon kopje të elektronike të testeve të vlerësuara. Për kryrën aplikimit online nuk kërkohet as dokumentacion shëqërues.